Atmosfera e festave të fundvitit ka tërkitur në qytetin e Lezhës edhe në këtë vit të pazakont. Qyteti është veshur me dekorin festiv, ndërsa ceremonia ndezjes së dritave bëri bashkë në sheshin Gjergjasëut i 10-ra qytetar, të cilët për pak qaste sfiduan situatën e krijuar nga koronavirusi dhe u gëzuan atmosferës të krijuar nga bashkia në mënyrë simbolike. 3, 2, 1... Ky dhjetor vjen në kushtet e pazakonta, por sipas kryebashkiakut të Lezhës, Ndrev, këto janë dritat e shpresës dhe këto veshërsi do të kalohen së bashku për të vijuar transformimin e qytetit. Sot është një natë veçantë, në fakt në kushte të jashtëzakonshme. Bashkë me këto fëmijë të mrekullueshëm ne jemi këtu për ndezë dritat, siç tha edhe prezantuesja, dritat e shpresës. Meqense jeni mbledhur shumë, duhet ju përshëndes gjithëve, t'ju uroj shëndet gjithë familjeve lezhjane, sepse koha është për të rrugë shëndet, mbarësi e gjithë mira që ju do zemra. Qyteti Lezhës është një qytet shumë i bukur, po t'jeni të bindur se shumë shpejt për t'a bëjmë shumë më të bukur. Dhe bashkia Lezhë kur nuk do të rreshtë duke punuar që Lezha t'jetë një ndër qytetet më të bukura të Shqipërisë. Këtu do jemi, do shikojmë. Prandaj bashkë me këto fëmijë sot ndezim jo vetëm dritën e pemës, por ndezim shpresën për gjithë ne që jeta në Lezhë të jetë akoma më e bukur. Faleminderit për pjesëmarrjen. Ju jam mirënjohës për gjithë mbështetjen që na jepni çdo ditë, gjithë durimin që dërgoni për gjithçka ne bëjmë dhe gjithë këshillat që na jepni, edhe kritikat që na duhen, për të punu sa më shumë në interes qytetarëve. Faleminderit shumë dhe gëzuar e mbarësi për gjithë ju. Atmosfera magjike me zbukurime e drita shumë gjyrshe të shoqëron në të gjithë qytetin, por për shkak të pandemisë do të mungojnë aktivitetet që janë organizuar çdo vit gjatë muajit dhjetor.